Vastruar, nga Dafina Lira Mucka, interpreton Artemis Prifti. Vastruar në anë të detit, këtë pejsazh perëndimi të diellit, se si ai zhduket përmes një reje, lënë pas hijet e një shprese, e djeshmi e iku, e sot mi erdi. E nesërmja nuk dihet se që sjell me vete, se dili lindje hijet lapas, se kjo jetë është një pejsazh, vështruar me sy mbidet e mal. E si lind një diell e ikën prap, vështruar këtë botë që rreth vërtitet, perëndon një diell e tjetër lindet. Vështruar e sytë, sindaj nga qielli, si mblidhet shtëllunga syri diellit, vështroj si ndihet shpirti brenda, si rrezja e diellit mbuluar nga reja.